Mirëmbrëma, po japim emisionin e fundit të lajmeve. Afrimi festave të mëdha të nëntorit, 45 vjetorit të themelimit të partisë dhe kongresit të nëntësaj, ka ngritur akoma më lart mobilizimin e punonjësve në mbar vendin tonë. Të mobilizuar për ndër të 45 vjetorit themelimit partisë dhe kongresit të nëntës saj, shumica e kolektivave punonjëse të rrethit të Mirditës mbyllën me arritje të mira detyrat e periudhës nëntmujore, si dhe ato të dhjetëtorit të parë të muajit tetor. Midis tyre u dalluan veçanërisht kolektivat punonjëse të ndërmarrjes minerale Kurubnesh, të asaj gjeologjike në Rubik, të ndërmarrjes pyjore e të tjerë, që i bën realitet objektiva televizjes revolucionare flamurtar të zbatimit të mësimeve të shokut Enver Hoxha. Telekronisti ynë shkoi këto ditë në një nga këta kolektiva të dalluar, në atë të fabrikës së rafinimit të bakrit në Rubik. Prodhimi i përgjithshëm industrial në këtë fabrik për periudhën e deritanishme u tejkalua me 2 milion lek. Prodhimi i bakrit të rafinuar u plotësua 100 presje 2%, i tunxhit blok 116 presje 3% dhe bakrit elektrolitik për eksport 105 presje 3%. Në pararoj vazhdojnë të qëndrojnë punonjësit e reparteve të rafinerimit, të elektrolizës dhe të petzimit. E rëndësishme është se këto arritje janë shoqëruar me një ulje të kostos së prodhimit që për 9 mujorin arrin shifrën 1 milion lek më pak se detyra. Në arritjen e këtyre treguesve pozitiv ka ndikuar edhe furnizimi ritmik nga kombinati kimiko-metalurgjik i Laçit me bakar anodik dhe elektrolitik. Shembullin e punonjësve të fabrikës së rafinerimit po e ndjekin edhe ata të fabrikës së shkrirjes së bakrit, të cilët tani po punojnë me objektivin që remontin e fabrikës ta përfundojnë deri më datën 16 tetor, 10 ditë më shpejt se afati. Një ndër veprat e rëndësishme që është parashikuar të ndërtohet gjatë këtij pesëvjeçari në rrethin e Matit është edhe fura e tretë e shkrirjes që bën pjesë në zgjerimin e uzinës së ferrokromit në Burrel. Ndërtimi i kësaj vepre është parashikuar të përfundonte në korrik të vitit 1988, por duke u thelluar në porositë e partisë për shpejtimin e afateve të ndërtimit të veprave të pesëvjeçarit, janë marrë dhe janë hartuar grafik të tillë pune që ajo të përfundoi një vit para afatit. Për këtë qëllim këto ditë ndërtues dhe montator po punojnë me një mobilizim të përgjithshëm në të shtatën në objektet e veprës. Deri tani në këto objekte janë bërë mbi 3000 metra kub dhe gërmime, janë përgatitur 30 ton tubacione, janë betonuar plintat e para të korpusit të hapësirës së shkrirjes e të derdhjes e shumë të tjera. Dhënia në punë e kësaj fure do të rrisë edhe 50% prodhimin e ferrokromit. Ndërkohë në një nga mjediset e tjera të kësaj uzine ka filluar puna e po punohet me aksion për ndërtimin e linjës së përpunimit të skorjes. Për këtë objekt po punohet me objektivin që ai të dorëzohet në prag të kongresit të 9 të partisë. Nga vënia në punë e kësaj linje, çdo vit do të përfitohen 1500 ton ferrokrom. Në afro 700 artikuj të ndryshëm për nevojat e përdorimit të gjerë, ka arritur aftësia prodhuese e fabrikës së plastikës në Durrës. Vetëm gjatë 9 muajve të kaluar, kolektivi i kësaj prodhoi 27 artikuj të rinj nga 19 të parashikuar në planin vjetor. Duke punuar për të vënë jetë porositë e shokut Ramiz Alia, gjatë takimeve me komunistët dhe punonjësit e rrethit të Beratit, punëtorët dhe specialistët kanë përqendruar vëmendjen për realizimin e detyrave në prodhimin e artikujve të konsumit të gjerë, si dhe për nevojat e industrisë, bujqësisë, shëndetësisë e të tjerë. Gjatë kësaj periudhe, punëtorët gjetën rrugët për shfrytëzimin më efektiv të mbetjeve teknologjike. Duke ripërtritur mbeturinat e lojrave për fëmijë, u arrit një kursim prej 300.000 lekësh. Po studiohet shfrytëzimi i mëtejshëm i mbetjeve teknologjike dhe futja e tyre në një përqindje sa më të madhe në përzierjet me lëndën e parë për të prodhuar sidomos artikuj të ndryshëm pa cënuar cilësinë e tyre. Në kooperim me disa uzina mekanike brenda rrethit, po eksperimentohet zëvendësimi i bokullave të bronzit me ato plastike. Redaksia e informacionit në televizion së bashku me Këshillin e Përgjithshëm të Bashkimeve Profesionale të Shqipërisë, ashtu si në muajin e kaluar, që transmetoi disa kronika ballafaqyese, dhe këtë muaj do të ndalet në disa ballafaqime në degët kryesore të ekonomisë. Të ndjekim kronikat. Si për të gjithë vendin, edhe për minatorët, zjarmtarët dhe vagonistët e minierave metalifere, afrimi i Kongresit të 9 të partisë dhe 45 vjetori i themelimit të saj po rrit mobilizimin dhe frymën e aksioneve për realizimin e detyrave dhe zotimeve të marra në kuadrin e lëvizjes revolucionare flamurtar të zbatimit të mësimeve të shokut Enver Hoxha. Ajo që duhet evidentuar në këtë deg të rëndësishme të ekonomisë është fakti se 2 miniera tona më të mëdha, ajo e Burqizës dhe e Batrës, mbyllën deficitet dhe dhanë mbi planin e 9 muajve përkatësisht 2300 dhe 1000 ton mineral kromi. Këto kolektiva tani punojnë me objektivin që t'japin deri në Kongres 16.000 ton krom mbi planin.
Si deg, prodhimi i përgjithshëm industrial u realizua në masën 98,2%. Më mbrapa me këtë tregues, paraqiten minierat e Spaqit dhe e boksidet e Tiranës, ndërsa tregues të mirë kanë arritur kolektivat e minierave të Kalimashit, Gjegjanit, Fusharsit, Kurbneshit e të tjerë. Konkretisht, prodhimi i nxjerrjes së mineralit sipas ndërmarrjeve u realizua si më poshtë. Miniera e kromit Bulqiz 100,6%, miniera e kromit Batër 100,1%, miniera e kromit Kalimash 108,4%, miniera e kromit e Kamit 100,6%, miniera e kromit Katjel 94,8%, miniera e bakrit Kukës 104,5%, miniera e bakrit Fusharës 108%, miniera e bakrit Spaq 92,8%, miniera e bakrit Kurbnesh 104,4%, miniera e bakrit Rehov 100,1%, miniera e bakrit Shkodër 109%, miniera e hekur nikelit Pishkash 101,7%, miniera e hekur nikelit Çervenak 101,7%, miniera e hekur nikelit Bitinsk 102,7%. Pra, si shikohet dhe nga rezultatet, prodhimi i nxjerrjes së mineralit me përjashtim të dy minierave Katjel dhe Spaq është realizuar dhe tejkaluar. Nuk janë vetëm treguesit në rritje, por edhe mobilizimi, organizimi, drejtimi i punëve dhe emulacioni socialist, i cili jo vetëm pasqyron, por edhe paraprind dhe nxit mendimin punëtor. Organizatat e bashkimeve profesionale të minierave të Bakrit, Fusharës dhe Gjegjan, ballafaqimin çdo ditë me zotimet e marra e kanë bërë metodë pune. Asnjë minator nuk largohet nga fronti i punës pa realizuar zotimin. Kjo ka bërë që rezultatet e këtyre ndërmarrjeve të jenë gjithnjë në rritje. Por krahas arritjeve që ka në këtë deg, më mirë duhet të punojnë kolektivat e minierave të Bulqizës dhe Batrës për mos realizimin e planit eksportit dhe minierave të Spaqit dhe Rehovës për mos realizimin e koncentratit të Bakrit. Tani më pak se një muaj në ndan nga kongresi i nëntë i partisë. Nderi të gjithve kërkojnë që të shkojmë në këtë ngjarje të madhe me detyra e zotimet plotësuara. Prandaj, ashtu siç na porosit partia, le ta kthejmë këtë muaj në një periudhë sulmi të papar për të plotësuar frontalisht të gjitha objektivat që kanë vënë vehtes minatorët, zjarmtarët, vagonistët e gjithë punonësit e tjerë të minierave. 9 muajt që kaluan ishin një periudhë përpjekjesh të gjithanshme të kolektivave punonëse të industrisë metalurgjike të vendit. Ngjarjet e këtij viti, 45 vjetori i themelimit të partisë dhe kongresi i nëntë i saj, nxitën një entuziazëm dhe mobilizim midis punonësve të kësaj dege të rëndësishme të ekonomisë. Kështu prodhimi i përgjithshëm për periudhën 9 mujore u realizua. Kombinati metalurgjik Çeliku i partisë Elbasan 103,6%, uzina e telave Shkodër 100,3%, uzina e bakrit Rubik 101,2%, uzina e bakrit Kukës 95,8%, uzina e ferrokromit Burrell 108%, ndërsa detyrat në eksport u realizuan. Kombinati metalurgjik Çeliku i partisë Elbasan 100%, uzina e telave Shkodër 100%, uzina e ferrokromit Burrell 100%. Në luftë për të mos e ndarë fjalën nga veprat, duke përballuar mjaft vështirësi të rritjes së bllokadës, punonësit e industrisë metalurgjike dhanë më tepër se plani produkte si kallëpe Çeliku, giz, çeliqet petzuara, koks metalurgjik, ferrokrom, bakër elektrolik, bakër të rafinuar, tela bakri e të tjerë. Duke u njohur me rezultatet e deritanishme, në pararoj vazhdojnë të qëndrojnë punonësit e uzinës së ferrokromit, që deri tani kanë dhënë 2900 ton ferrokrom mbi planin, duke bërë kështu të mundur që deri në kongresin e 9 të partisë, zotimin edhe për 3000 ton ferrokrom mbi planin ta bëjnë realitet. Në një radhë me të përparuarit është edhe kolektivi punonjës i kombinatit metalurgjik Çeliku i partisë Elbasan, ku të gjitha kolektivat realizuan prodhimin e përgjithshëm industrial për 9 mujorin, duke dhënë mbi planin afro 23 milion lek. Vazhdojmë emisionin e lajmeve. Piktori Sadik Kasa po punon në kompozimi me temë lirike, Gëzimi i jetës, ku në qendër të tablos është një nën me fëmijën e saj të lumtur në një park Çlodhës. Ky piktor po ashtu do të paraqesë në ekspozitën kombëtare edhe disa peizazhe nga bazat e luftës nacional çlirimtare, peizazhe industriale e të tjerë.
Edhe piktori Ylli Haruni është duke punuar kompozimin Poezia e Qelikut. Në qendër të tablos jepen 2 të rinj që i gëzojnë shkrirjes. Po ashtu, piktori Ismail Cani është në përfundim të kompozimit flamurtar dhe piktor amator. Nasuf Miftari, kompozimin Projektusja e ardhshme. Në shtëpinë e kulturës Manush Alimani të qytetit të Lezhës u hap ekspozita vetjake e piktorit Agim Peraj. Piktori lezhjan, i pasionuar pas gjinisë së arteve të aplikuara të tekstileve, ka punuar prekosh për përgatitjen e ekspozitës. Janë 65 punime të realizuara në mëndafsh, dok, basëm e të tjerë. Ekspozita po ndiqet me interes. Siç na tha autori, ndij kënaqësi të madhe që ekspozita u hap pikërisht në këtë ditë, që shoku Ramiz Alia, në takimin me tekstilistët të Beratas, u tha atyre fjalë të ngrohta e njëkohësisht dhe detyra. Shpresoj që punimet e mia të shërbejnë tekstilistëve. Gjatë muajit shtator, 30 të rinj e të reja, studentë të Universitetit të Tiranës dhe të Institutit të Lartë të Arteve, qëndruan e ndihmuan për gjallërimin e mëtejshëm të jetës kulturore artistike në disa fshatra të rrethit të Matit. Gjatë qëndrimit në këtë rreth, ata bashkëpunuan dhe me organizatat e rinisë të këtij rrethi, organizuan mbi 45 veprimtarisi takime e biseda me të rinj e kooperativist, pasdite tematike, sportive e shumë të tjera. Duke punuar e jetuar së bashku me kooperativistët për disa ditë me radhë, studentet ndihmuan edhe për disa probleme të mënyrës së jetesës në fshat. Brenda 25 ditëve të rinjtë e kësaj brigade kulturore kaluan në 10 fshatra. Ndër veprimtaritë e zhvilluara nga kjo brigadë kulturore, me interes u ndoqën shfaqjet artistike të grupit të kulturës së kësaj brigade. Veprimtaritë kulturore artistike në rrethin e Tropojës kanë një gjallëri të veçantë gjatë kësaj periudhe. Ditët e fundit u dha premiera e re e trupës së Pallatit të Kulturës Dardania të qytetit të Bajramcurit. Në program përfshirëshin këngë që i kushtoheshin transformimeve të mëdha që kanë ndodhur gjatë këtyre viteve, edhe në malësitë e Tropojës, si në mbar vendin ton, figurave të shquara historike e të tjerë. Për interpretim të mirë dhe me nivel artistik, u mirëpritën artistja e merituar Fatime Sokoli me këngën Të paçim sa t'jet jeta, që i kushtohet jetës dhe veprës së pavdekshme të udhëheqësit legjendar Shokut Enver Hoxha. Fatmira Berçani me këngën Fal me shëndet çoni kuvendit, Caje Poleshi me këngën Kur përcjell Bishka Ylberin e të tjerë. Mbresat e shikuesit la edhe kantata e kompozuar nga kompozitori Kol Susaj, Shqiponja e Furtunave, që i kushtohet Partisë Son Sokolesh në 45 vjetorin e themelimit të saj. Këto ditë kryetari i Delegacionit Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë në sesionin e 41 të Asamblesë së Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Ministri i Punëve të Jashtme Reis Malile pati një takim në selinë e kësaj organizate me sekretarin e përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Javier Perez de Cuellar. Në këtë rast u shkëmbyen mendime për problemet e sesionit të 41 të Asamblesë së Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, si dhe për disa çështje të situatës së sotme ndërkombëtare. Më 7 tetor u nënshkrua në Beograd protokolli për shkëmbimin e mallrave për vitin 1987 midis Qeverisë së Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë dhe Këshillit Ekzekutiv Federativ të Kuvendit të Republikës Socialiste Federative të Jugosllavisë. Për palën shqiptare, protokolli u nënshkrua nga zëvendës Ministri i Tregtisë së Jashtme Pajtim Ajazi dhe për palën jugoslave nga zëvendës Sekretari për Tregtinë e Jashtme Metodi Smilenski. Në ceremoninë e nënshkrimit ishin të pranishëm anëtarët e të dy delegacioneve dhe ambasadori i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë në Republikën Socialiste Federative të Jugosllavisë Lik Seiti. Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë do të eksportojë në Republikën Socialiste Federative të Jugosllavisë mineral dhe koncentrat kromi, energji elektrike, tela bakri, mallra të përdorimit të gjerë dhe artistik, kimikate të ndryshme, bim mjekësore dhe esenca, rëshirë pishe, konjak e të tjera dhe do të importojë tubo të ndryshme, qeliqe, kablo, azbest, fije sintetike, kimikate të ndryshëm, makineri e pajisje e të tjera. Gjatë qëndrimit në Beograd, delegacioni qeveritar tregtar shqiptar, i kryesuar nga zëvendës Ministri i Tregtisë së Jashtme Pajtim Ajazi, u prit nga sekretari federativ për Tregtinë e Jashtme të Republikës Socialiste Federative të Jugosllavisë Nenad Kërqiq. Me këtë rast u shkëmbyen mendime për ecurinë dhe zhvillimin e mëtejshëm të shkëmbimeve tregtare midis të dy vendeve, sidomos për rritjen e gamës së mallrave të eksport-importit e të tjera.
Në kuadrin e 45 vjetorit të themelimit të Partisë së Punës të Shqipërisë dhe Kongresit të nëntë të saj, Ambasada e Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, në bashkëpunim me Drejtorinë e Kulturës në Ministrinë e Arsimit dhe Kulturës të shtetit Puebla të Meksikës, organizoi në qytetin Puebla ditët e filmit shqiptar. Merrin pjesë njerëz të artit e të kulturës, gazetar të shtypit, radios dhe të televizionit, student, punëtor, miq e dashamirës të vendit tonë e të tjerë. Me këtë rast u shfaqën filmat artistik dhe dokumentar Lulkuqet mimore, Njeriu i mirë, Kur xhiroi një film, Tokë e begat, Rinia një këngë e bukur. Fjalë në rastit në ceremoninë e përurimit të veprimtarisë e mbajti regjisori Fausto Sebastian, i cili ndër të tjera tha: Kinematografia shqiptare megjithëse shquhet për origjinalitetin dhe mjeshtërinë e lartë artistike. Ajo vën në qendër njeriu dhe heroin pozitiv, edukimin e tij me ndjenjat e larta të patriotizmit, të dashurisë, të solidaritetit. Tematika e filmit shqiptar është e gjerë dhe e larmishme. Ajo i transmeton brezit të ri luftrat heroike që ka bërë populli shqiptar në shekuj kundër pushtuesve të huaj për liri dhe dinjitet kombëtar. Ajo tregon për punën heroike të popullit shqiptar për ndërtimin e jetës së re, pa shtypës dhe pa shfrytëzues. Kinematografia shqiptare mbështetet fort në tabanin kombëtar dhe njëkohësisht shuhet për mjeshtërinë e lartë artistike. Pjesëmarrësit ndoqën me interesim filmat dhe vlerësuan arritjet e kinematografisë shqiptare gjatë viteve të pushtetit popullor. Njoftimet nga Managua lidhur me aeroplanin amerikan të rrëzuar të hënën nga forcat nikaraguane të mbrojtjes dhe kapjen e një këshilltari ushtarak amerikan sjellin dëshmi të reja për pjesëmarrjen e drejt për drejt të Shteteve të Bashkuara në veprimet agresive kundër Nikaraguas. Në një konferencë shtypi të mbajtur në Managua, komandanti i forcave nikaraguane të vendosura në pjesën juglindore të vendit, koloneli Calderon, bëri të ditur se ushtarakut amerikan që u kap pas rrëzimit të aeroplanit ju gjetën dokumente të cilat të provonin se ai ishte anëtar i grupit të këshilltarëve amerikan në Salvador. Dy pjesëtar të tjerë të ekipazhit të aeroplanit ishin ushtarak që kishin marrë pjesë në luftën agresive të Shteteve të Bashkuara në Vietnam. Këshilltari amerikan i kapur deklaroi para gazetarëve në konferencën e shtypit organizuar në Managua se aeroplani i ngarkuar me municione dhe raketa antiaerore ishte nisur nga aeroporti i Ilopangos në Salvador dhe se në këtë aeroport gjenden edhe 4 aeroplan të tjerë që shërbejnë për furnizimin e bandave somoziste në Nicaragua. Sekretari amerikan i shtetit Schultz, në një deklaratë të bërë me anë të radios, pretendoi se administrata amerikane nuk ka asnjë lidhje me incidentin e aeroplanit të rrëzuar në territorin nicaraguan. Dhe shtoi se gjoja e aeroplani ishte marrë hua nga persona privat. Ndërkohë në shtypin amerikan u njoftua dje se Drejtoria Qendrore e Zbulimit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, CIA, që është ngarkuar nga administrata e Reaganit për të organizuar dhe drejtuar veprimet e bandave somoziste në Nicaragua, përdor edhe shoqëritë ajrore amerikane për të furnizuar me armë mercenarët e saj. Për këtë qëllim janë përdorur për shembull shoqëritë Southern Air Transport, Trans-American Airlines dhe Marker. Sipas një njoftimi të AFP-s, një antar i dhomës së përfaqësuesve të Kongresit Amerikan Henry Gonzalez pohoi dje para gazetarëve se në bazën e forcave ajrore amerikane pranë San Antonios të shtetit Texas ishte rrëzuar të shtunën një aeroplan tjetër që transportonte armë për mercenarët somozistë në Nicaragua. Ai shtoi se aeroplani i përkiste shoqërisë Southern Air Transport dhe se kjo shoqëri është përdorur shpesh në të kaluarën për misione të CIA-s. Kryetari i organizatës për çlirimin e Palestinës, Yasser Arafat, dënoi dje në një konferencë shtypi në Kuvajt komplotet e pareshtura kundër lirisë dhe pavarësisë së popujve arab dhe në mënyrë të veçantë kundër luftës së popullit të shumë vuajtur palestinez për të çliruar atë dheun e vet të pushtuar. Ai deklaroi lidhur me këtë se komplotet të njëpasnjëshme kanë të bëjnë me realizimin e të ashtuquajturit proces të paqes në lindjen e mesme në bazë të planit Reagan të paqes, synimi i të cilit është mbrojtja e interesave të mëdha neokolonialiste të imperializmit amerikan në këtë rajon, nëpërmjet përkrahjes së gjithanshme të agresorëve sionist në planet e tyre kriminale kundër popujve arab. Duke bërë fjalë për bombardimet e kampeve të refugjatëve palestinezë në Libanin e Jugut nga ana e forcave të milicisë shiite Amal, Arafat theksoi se kjo është një masakër e organizuar nga regjimi i Tel Avivit nëpërmjet generalit izraelit Rafael Eitan. Kryetari i organizatës për çlirimin e Palestinës
Dënoi gjithashtu përgatitjet e hershme të pushtuesve sionistë për një agresion të ri kundër Libanit dhe bëri thirrje për forcimin e unitetit në luftën çlirimtare kundër agresorëve izraelit. Edhe në mbyllje, koha sot dhe parashikimi për nesër. Me vendin ton ka qenë kohë e kthjellët dhe me vranësira të pakta mbasdite. Era ka fryrë lehtë nga veri perëndimi. Temperaturat më të ulta dhe më të larta kanë qenë si më poshtë. Bajram Curi 10-23, Shkodra 12-27, Puka 9-20, Kuksi 8-27, Lezhë 11-24, Rësheni 8-27, Peshkopia 9-25, Tirana 12-27, Durrësi 16-22, Elbasani 8-28, Lushnja 12-27, Gramshi 9-22, Qyteti Stali 11-28, Berati 12-27, Fieri 10-26, Vlora 12-26, Librazhdi 11-26, Pogradeci 9-25, Korça 9-24, Erseka 7-22, Qorovoda 8-28, Tepelena 8-27, Përmeti 12-29, Gjirokastra 8-29 dhe Saranda 13-25 gradë Celsius. Gjatë 24 orëve të ardhshme do të jetë kohë me vranësira të shregullta më të theksuara gjatë ditës. Era do të fryjë e lehtë nga veri perëndimi. Temperaturat më të ulta dhe më të larta në vendet malore do të jenë 9 dhe 22, në vendet e ulta 13 dhe 26, ndërsa në Bregdet 16 dhe 24 gradë Celsius. Dham emisionin e fundit të lajmeve. Natën e mirë.